14 politi kanëve shqiptarë u shtequr viza në SBA. Janë më shumë se 14 numri shqiptarëve të cilët u shtequr viza në SBA. Kreshnik Spaju për mediat ka bërë një deklaratë të fortë në lidhje me politikanët shqiptarë. Sipas tij, të paktën 14 politikanë shqiptarë u shtequr viza në SBA. Por pa dhënë emrat e tyre, janë më shumë se 14 numri shqiptarëve të cilëve ju është hequr viza në SBA, ka thënë ai. Keni emra kush është tjetër? Emra nuk mund t'i jap, por di që u është hequr viza për në SBA pushtetarëve aktual, ish pushtetar, gjyqtar. Ka një lajm të mirë dhe të keq në këtë mes. Lajmi i keq është se nga 100 persona non grata, 14 janë shqiptar. Lajmi i mirë është se vëmendja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është nga Shqipëria. Ne jemi populli më pro-amerikan në rajon dhe kemi klasën politike e cila punon kundër interesave të Amerikës. Prandaj kanë nisur hetimet. Është shprehur Spaju.